zona gjiri të lalgjit në Durrës vijon të mbetet e prekur në mënyrë të pandërprerë nga lëkundit sismike. Gjatë 24 orëve të fundit janë shënuar 12 tërmete, por sismiologët bëjnë të ditur se forca e tyre ka qenë vogël. Në të shumtën e rasteve, këto tërmete me forcë mesatare rreth 2 ball të shkallës Richter nuk janë ndier nga banorët e zonës, por një prej atyre tërmeteve ka qenë disi më i fortë, duke arritur forcën 3 ball. Epiqendra e tyre vijon të mbetet zona gjiri të lalgjit, ku me 4 korrik është regjistruar një tërmet i fuqishëm 5.1 ball. Tërmet ky që u ndje fuqishëm Durrës, Tiranë dhe deri në rajonet jugore të Italisë. Nisur nga studimi i forcës së lëkundjeve dhe intervaleve gjatë të cilave ato ndjehen, sismologët kanë arritur në përfundim se aktiviteti sismik në zonë është në rënje graduale. Megjithatë, shtresat tektonike ende nuk janë stabilizuar. Kjo është arsye që gati çdo 2 orë një lëkundje e re sismike ndjehet. Ato të gjitha vijnë nga njëta thellësi, rreth 18 kilometra në tokë, gjë që i ka bërë specialistët të mendojnë se burimi është në të njëjtin vend, dhe derisa anomalia të shuhet, lëkundit do të vijojnë të jenë të pranishme. Tërmeti datës 4 korrik shkaktoi disa dëme materiale, veçanërisht nga banesat e vjetra në fshatrat afër epiqendrës. Ndërkohë pasi u ndjen disa lëkundje të tjera, por më të lehta, përsa i përket aktivitetit sismik të ditëve të fundit, pavarësisht saj nuk është ndjer nga banorët, aparaturat vijojnë të regjistrojnë lëkundje të vazhdueshme.